Asnjë rast policia shqiptare nuk ka një aksion të vetin, që të gjitha janë ndërmarrë nga policia gjermane, policia italiane, policia austriake, kjo e fundit, policia spanjolle dhe policitë me radhë. A ka turp më të madh?! Dhe ju rrini dhe shikoni, dhe ju s'e çelni gojën, se e dini që është Olsi. Dhe thua pastaj: të mos denoncojmë. Si more të mos denoncojmë, të bëhemi bashkë, të bëhemi bashkautorë me ju dhe me hajdutët tuaj? Dhe thoni pastaj: t'i fshehim këto, pa fshihen këto, more. Po fshehja e tyre është krim, është krim kombëtar, nga krim shtetëror në qoftë se opozita nuk i denoncon, kjo shndërrohet në një krim kombëtar. Po kjo s'do ndodhë kurrë. Kurse ju jua kanë qepë gojën. E morët vesh historinë e morët vesh historinë e Përfundoni, ju lutem. E çeli gojën Uluzi, e çeli, guxoi dhe i tha lubisë, të keqen i tha, mos të kemi barrë ma. Iku, e shitoi Zana, iku nga kandidatura. Po, nëse ai bën sikur s'e di, ka punë të tjera, nuk merrem me te unë. Jo, po të them ty, vetëm se guxoi t'i thoshte, vetëm se guxoi t'i thoshte, aman të keqen, ku jeni ju? Të keqen, lubi. Ja, ju lutem, zoti Berisha, ka mbaruar koha dhe për më tepër jeni totalisht jashtë etikës. Se ti urdhëron? Me urdhrin tuaj? Zoti Erion Braçe e ka fjalën. Zoti Erion Braçe e ka fjalën.